Të dashur shtetar dhe evalist, të nderuar shok, shumë të respektuar futbollist. Ka kohë që nuk kemi dëgjuar së bashku dhe me lejoni që të them se më ka marrë malli me të vërtetë për gjithë ju. Fillimisht uroj që të gjithë ju dhe familjet tuaja të jeni mirë, me shëndet dhe jashtë rrezikut nga ky virus që ka kapluar botën. Sot nuk do të ju drejtohem që të flasim për muzikën ose ndonjë projekt të ri, por do të flasim pak për futbollin dhe zhvillimet e fundit në këtë drejtim. Me pamundësi që sot të jem në mesin tuaj në Hajvaldi, për shkak të kësaj situate të izolimit, përmes kësaj video, unë dua që t'ju jap një lajm në lidhje me mua dhe klubin e futbollit Hajvaldia 2020. Si që tashme e dini, një grup ish futbolistësh dhe shok, djem jashtëzakonisht të mirë dhe të respektushëm, kanë themeluar një klub të ri Hajvaldia 2020. I jam gëzuar jashtëzakonisht këtij lajmi sepse si një ish sportist dhe një tifoz i sportit e di shumë mirë rëndësinë e sportit dhe në veçanti të futbollit. Një vend si Hajvaldia, e cila tashmë ka mbi 20.000 banor dhe talent të shumtë, është mëkat që për këto vite nuk kam pasur një klub të futbollit. Sidoqoftë, nga një herë rrethana krijonte të tilla dhe për arsye të ndryshme funksionimi bëhet i pamundur. Por sot nuk do të merremi më me të kaluarën. Sot dhe ditëve të tjera ne do të shikojmë vetëm nga e ardhmja. Fatmirësisht shumë gjëra pozitive kanë ndodhur në futbollin e Kosovës këto vitet e fundit, ndërkombëtarizimi i futbollit ton, sukseset e jashtëzakonshme të përfaqësuesës ton dhe shkëlqimi i yjeve ton të futbollit në për shumë ligat e forta evropiane na kanë gëzuar të gjithëve. Në vazhdim e këtyre lajmeve pozitive në nivel kombëtar dhe ndërkombëtar, tani po vjen edhe ky lajm i mirë në nivelin lokal. Hajvaldia prap po bëhet në klub të ri të futbollit. Unë kam kontaktuar me themeluesit e klubit të futbollit Hajvaldia 2020, të cilët pa përjashtim janë të gjithë shok dhe miqtë të mi që kemi ndarë shumë gjëra të mira së bashku. Jam jashtëzakonisht i lumtur që këta djem, këta ish sportistë të dalluar, janë treguar shumë korrekt dhe nuk më kanë harruar mua dhe kontributin tim që kanë dhënë në Hajvaldi viteve të kaluara. Madje dua që t'ju njoftoj se ky grup shokësh më kanë nderuar duke më ofruar edhe pozitën e presidentit të klubit Hajvaldia 2020. I prekur dhe i emocionuar nga ky nder që më është bërë, normalisht që pa hezitim unë kam pranuar të jem pjesë e këtij projekti të ri me vizion dhe ide të qartë për të ardhmen. Unë që sot ju them se Hajvaldia 2020 nuk do të jetë një klub për një ose dy vjet, por një klub që do të rezistoj kohës dhe shumë brezave. Si një vend i mbushur me talent dhe të rinj të mrekullueshëm, Hajvaldia 2020 do të jetë shtëpia dhe mundësia e secilit futbollist që të rritet në shkollën e futbollit tonë dhe të mbroj me krenari ngjyrat e vendit të tij. Prandaj, për këtë lajm të parë, unë nuk dëshiroj që të zgjas më shumë sepse planet dhe surprizat do t'i lëm pasi që të kaloj pandemia dhe unë të jem në Kosovë me mesin tuaj dhe të themeluesve të klubit Hajvaldia 2020. Edhe njëherë i falenderoj të gjithë shokët e mi në Hajvaldi për iniciativën derin e jashtëzakonshëm që më kanë bërë mua. Duhet ju them që në fund na pritën barat të gjithë neve, ju dua shumë të gjithëve, shihemi në Kosovë, juaj Meda.